Kjo javë shënoi temperaturat më të ulta në vend, duke bërë që qytetarët të përdorin masivisht energjinë për ngroje si alternativën kryesore për të sfiduar dimrin. Përjedhoi konsumi energjisë kapi nivele rekord, madje edhe më shumë se një vit më parë, duke arritur deri në 27 milion kilovatorë në ditë, nga 23 milion që u shënua në 5 shkurt të vitit kaluar. Dy qytetet e mëdha në vend janë ato që mbajnë dhe konsumin më të lartë. Diku te 27 milion kilovatorë është kërkesa apo konsumi i energjisë elektrike gjatë këtyre ditëve i pikut, e cila nënkuptohet për shkak të rritjes së ngrojes. Konsumi më i madh i energjisë elektrike është Tiranë-Durrës, që është diku te 38-39% e gjithë konsumit që ne diskutojmë, sepse është numri më i madh i abonentëve e konsumatorëve që ne kemi. Rritja e konsumit shoqërohet edhe me ngarkesë në rrjet, sipas të dhënave nga operatori shpërndarjes së energjisë, defektet nuk kanë munguar, duke sjellë edhe mungesë energjie për shumë familje për disa orë. 29 fidera, që do të thotë gjithse 26.000 abonentë mbetura. Ky është maksimumi i datës 5 i mungesës energjisë te konsumatorët tanë. Por ju kuptoni që në 1.100 fidera që kemi ne, 11 janë 1%, 26 janë 2%, është shifër e shumë relative. Por investimet në rrjetin e shpërndarjes janë fokusuar edhe në vendosjen e matësave inteligjente në kabinat elektrike, për të kaluar në një fazë të dytë tek abonentët familjar. Vendosja e tyre në kabinat elektrike krijon një panoramë të qartë të humbjeve në rrjet. Smart mitera kemi filluar me Tiranën dhe Shkodrën, kur kemi vendosur 3500. Shqipëria ka rreth 26.000 kabina, të cilat janë pronë OSSH-s dhe nuk janë pronë OSSH-s, por kjo nuk do të thotë që ne të mos vendosim smart mitës në të gjitha këto. Pra, hapi më i rëndësishëm është instalimi i këtyre smart mitës dhe i sistemit të leximit dhe të marrjes online të tyre. Sipas OSHE-s, investimet në rrjetin e shpërndarjes në vitin që lan pas kapën shifrën e 4.4 miliard lekëve.